Rikthehemi në studio në pjesën e gatimit tashmë, na na ngjeci buka në fyt. Kur dëgjuam ato shifra të cilat janë komplet modeste. Të vjen keq. Edhe Fiori që kemi këtu që është kuzhinier dhe unë që jam një palo prezantues këtu, fitoj më shumë se ata. Imagjinoje. Le më tepta pastaj. Pastaj tepta është super milionere, krahasim me ata. Mirë, rikthejmë vëmendjen tek pjesa e gatimit. Zjem lulesh tyre. Tash do t'i bëjmë krep, do t'i fryllojmë që më ndihmosh ti. Po, fryllojmë atëherë. I përlojmë njërë? Do majmë, do bëjmë tani formulimin në... Si do marim, po, po. Do bëjmë pjatën. Mi, dekor, dekor. Se pas kam bënë prizmë i tefta, më kutova shumë. Së përgjë dhe farim njërë për atë shqipra që pash. Okej, okay, salca tani e lullë shtrydheve është gati, pra kemi fryluar. Po, po. Kaluar pak në... Do t'a kalojmë pak në sitë, ë? Po, do t'a... Ja. Fryllojmë dhe t'a kalojmë në sitë. E fryluam. Në mirë, ja. Në griva. Po më duhet të them faktin që ne kemi kaluar pak me tiganë. E kemi zjerë pak, në? Po, pa tjetër, me sheqerin, po, po. E pak sheqer. Shumë mirë e kemi. Se mos ne i qash ata, po jo? Po jo mi... Se ju tërboja në t'i një fort, jo për gjë. Po jo mi se shëshë e fortësie, po. Jo për gjë. Jemi kursimtarë, nuk kemi qefë që t'i hedhë njërat kotë. A të edhe Fiori, ta edhim të. Po, është gazi, po. Vedëm do t'a kalim.
O, na del koha për të bërë edhe... Po, po, na del. Na del, mjaft. Po, si moja tani do me imet. Nuk është duhet shumë pun për për salatë. Shumë? Mos ta prishet. Jo, jo, nuk është prishet. A, shumë. Shumë, edhe një tani tjetë? Gjusë më rështë rrëdhja? Po. Tu? Shumë e bukur. Dhe vendosh pak krem? Ti vendosim disa pika krem? Shumë, po, po. Oke. Pa tjetët se ku na del ajo ta hamne ato. Jo, jo, tani po. Jo, tani është mjaftushë, për shmirë. Ko ishte e para u tromba? E, pra. Një mbërësirë. E thjeshtë, mund të bëjmë. Jo, jo, po në fakt se kemi manikjo. Do pa ko më shumë të mpisëm, po sasi e vogël, thjesht për kaluarat të mëngjesin, për të shoqëruar kafe. Po, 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 pa tjetër. Me gjithë me si e kafe, më shoqëruar. Kafe, a mund të luaj në një rol këtu? Me shpëkatje? Jo. Ja, e thësone. Nuk ka nevoj. Ja, se e thësone. Kemi kremi, në si të përgatë. Atere këte kemi gati, kalëm shpejt të pjata e dytë. Po, kalëm direkt të pjata e dytë. Kjo mund të qëndojë në frigorifer, po ne e lëmë këtu që ta shokë. A e du të gjërë moment, po ne do të ambajmë këtu të arruhë. Ta ambajmë për shikuesit, ta shikojnë shikuesit. Tani, aq duhet, mbërësirat e mëngjesit, me thonë të drejtë, nuk duhet t'jene mas të madhe, se të dhejnit kap diabeti pastaj. Po ta të projnë, kështu që pak e saj me salatën. Me salatën, tani. Ka një pytje. Salata? Sa kushton kjo? Atërë me e sa ju amë sot për... Jo, sa ju më suaj, ti se jo, ka tërë ato vlera brënda, se janë agjua gjitha të një pasë nuk e kam vratë. Do janë vërin me kohën e do i vendosim mi qëmim që... Bravo. Se ka në menu. Për gjithje shumë e sakë. Jo, kemi tjetër. Oke, marim. Shumë mirë, shiko, që mos të ngatërojmë shumë edhe shikuesit. Do me thëmë të ndjerim, Koston. Po. Mirë, mirë, zonja Tefta. Se duat t'jap edhe grafiken për shikuesit për recetën e dytë, që është shumë e rëndësishme dhe duat t'a shkruajnë të gjitha ta që janë duke në ndjekur. Do të realizojmë në këtë momente një salat me kargalec, e do na duhet për të realizuar këtë salat piper kokër, duhet aceto mole, duhet një kokër limon, uj, shufra, shishje babi, tre copë nga to, duhet në 10 karkaleca, duhet sigurisht domate një kokër, një kuti misër të zjerë, rukola 100 gram dhe djath parmigiano. Nevojitën pra gjitha këtë përbërës për të realizuar një salat shumë interesante. Tani unë do i lësh kru do t'ja to? Fillimisht do t'i zim pak. Do t'i zim pak. Po, atëre na duhet një tenxhere. Na duhet një tenxhere, po. Ku kemi tenxhere? Ose tigan, një tigan. Ose tigan, tigan. Atë, atë, si dush. Mirë. Hopla. Atëre. Do t'i qërojmë karkalesa, totalisht, edhe do t'i vendosim të kunja shishje babit që kur t'i zim të nga qëndrojnë të drejtë, mos nga përkullën. A, të drejta i do, nuk i do në formë kësumë. Nuk do t'i majmë të drejtë. Nuk do t'i këthesh. E mbushim ujtë i garin edhe... Sa ujtë e hedhë? Po ke tortu, mos i me qënë prishtin. Do vuaj pak. Ka që uj, apo kam hedhë shumë? Jo, hitë pak më shumë. Oke. Po, është problemi që është... Jo, nuk kemi shumë masa, si nuk është të bëna dëmë. Jo, jo, e kam kjallën është në tiganin në masin e shufrës. Po, si shqibabit, po, të duket, po. Të duket? Po, përvoj një? Të ndushe e dhe përvoj, po, në regu. Po, është gati, vetë në dizë edhe... Ne kam dezur. Vezën, tjetër. Krip gjët i hedhë ujtë, si për makarona? Jo, do t'i hedhim piperin, krip edhe pak uthu. Tani? Edhe limon, po. Kur të vëlloj, okej. Kur të vëlloj, okej. Kur të vëlloj, duhet të alëm pak. Okej, le të vëlloj pak, sa dhe ja hedhën që të gjitha. Më the, kri, piper dhe aceto, a? Po. Okej. Ja, ku kemi aceto? Kemi dhe kofrën e limoni që do hedhim. Okej, edhe limoni. Do e shtrujim gjysmën dhe do hedhim, do të shtojmë bashkë me limoni në qytë e këmante. Po, po, mi, vazhdo, vazhdo, edhe bëjë veprimin vetë. E më mirë, se tisha të bëja në një punë. Jo, jo, mi, dakord. Salatën mund të montojmë edhe këtu, a? Salatën, dhe pastaj... Padullu të marinojmë. E, pikërish, pikërish, pikërish. Mirë, se salata të rëndësishme ka marinimin shumë, më thëmë drejtëm. Po, pa tjetër që ka. Okej, ora shënë... Qiko, është një gjë, kër e bëjmë në shpi salatën, e marinojmë edhe e vendosëm në tryezë. Ndodhë për shumë që nuk vjenë kestari familjes, edhe e lëmë salatën, ose e pusim frigoriferën, edhe ajo bije, goxha, bije. A duhet marinuar ajo, po ta bëjt ty këtë pyetje. Ajo duhet marinuar moment, momentin kërtit do të hash. Vetëm që ofësër shkullo, duhet marinuar 2-3 minuta farë. Bravo. Ta kishe pas pedagoge ose zysh të kishte dhënë 10 tani. Në këto momente, me këtë përgjigje dhe. Mirë, këte e që, apo jo? Po, e që, marrojnë mato. Po. Qyka të kokat mund dhe diruem, se mund bëjmë një brodo shumë të mirë pastaj për ndojnë supë, penshko e tjere tjere. Kështë e të thënë që du t'i hildhni, se duhen atë gjërat. Shko, pa tjetër. 10-15 minuta është ora në këto momente, për t'ju rikujtuaj që ne jemi në transmitim të drejt për drejt, pra jemi live, dhe jo me registrim.
Jemi të vetmit, duket? Jo, pa tjetër që jemi direkt. Dhe pra ndaj e theksoj këtë gjithë, sepse gjithmonë është më vështirë të menaxhosh, do profesionalizëm më të madhë të menaxhosh kohën kur je live, sesa kur je me regjistrim, se pastaj me regjistrim të naqesh, po qatë tush. Mirë. Ndërsa, po realizojmë recetën e dytë me Fiorin, po po, vazhdo. Do thik? Fika. More kemi shpatë. Ne kemi më të njësit tuaj atë atje. Do shpatë ti. Do pasur me domate. Ne kemi më të mira, apo ja? Gjithmonë do të ullë shpallat dhe për stilin. Po i kemi mërë. Po, po, janë profesionale shumë mirë. Lese, punën e bërë, që të si ka? Do t'i pastrojmë tullin edhe lëkurën. Shumë mirë. Edhe këto thikat i ka marrë në Danimarkë, kemë duket, apo jo? Jo, nuk është kjo. Së është kjo, a? Në Japoni, besoj. Jo, jo, jo. Jo, mi ka marrë këtu. Ka një thik tjetër? Unë da thua është me ironi në Japoni, po thikat që kam unë, i dashu, janë thika profesionale. Ja, po mbaje. Edhe janë të zakonshme. Dhe gjo? Po, po. Edhe unë i marrë, po punoj vetë. Unë edhe ti ke kënaqësi të punoj me këto lëthikat. Juve si, keni japoneze? Jo. Si këto nuk ja rrimë do, por... Tajlandese! Aj, poshtër! Qiko, e rëndësishme është... Bërtet mjetët janë shumë të rëndësishme në kuzhinë, mjetët e dura, por e rëndësishme është gatimi. Ska rëndësishme. Po rëndësishme, po ka rëndësishme mjetin. Jo, edhe mjetët e punës ka nevojse... Se po se patë mjetin e punës nuk te realizon do të atë gjitho. Po mime për shije, nuk te e mjeti i punës. Shije në bën... Në qofë se ke mjetët e nevojshme. Po si avonin që moti, për shumë që s'kishin thika, s'kishin asgjë, i bënë vetëm e të shtypë. Atëre nuk është të bënë një kështu gatimesh. Kishin e gurët atje që i pripshin thikat. Me gurë. Po qaj e fut kota. Gatuaj me gurë. Mirë, atëhere, kemi bërë gati në shufër... Po, pasi që vloj ujt do t'i shtojmë maceti në kokën. Po. Kemi vendosur ujin se do t'i kalojmë. Do t'i shtojmë aceton. Po, aceton, kokra piperi. Po, edhe limon. Edhe limon. Edhe limon. Po, kri po. Kuj lam limonin? Ja ku kemi këtu. Limonin e kemi këtu. Do t'a shtypim pak. Po, pa tjetër. Po, për që t'ura për eshme. Për të nxeru sa më shumë lëtë. Një pjesë do t'a mbajmë për të nxerë kakalesë, një pjesë për marinim. Oke, shumë mirë. Të jedhim këtu? Shrydhim dhe u, gjithë. Të lëmë këtu të marja rëmë. A, doj, o, oke, o, dhe gjithë. Po, pa tjetër. Dhe domatët tani, po i krim shumë hollë, po i krim këtë domatët. Kubikat vogla. Kubikat vogla, oke. Që tjenë masin e misrit. Në rajku, që të kombinojnë mirë, se kemi dhe misrit, në? Mos aroni këtë fakt. Kemi bërë vetëm pjesën e tullit. Po, i kemi pastruar nga lëkura. Lëkura, pa tjetër. Mirë. Salatat, ja kemi jedhur. Jeshilloj që t'janë përzjedhur në qëfar forme? Në kuptimin që qarloj është jam? Kemi marrë lakra të egra. Lakra të egra. Lakra të egra? Labot, ja, i kemi këtu. Labotën, një. Po? Ka këtë njërë të qelët, e butë shumë e mirë. Do t'i zirë kërkani të lakën. 30 sekonda dhe një minutë. Po. Edhe qumështore. Pra është kombinim. Dhe kemi nenën, edhe nenën, që është e butë shumë e mirë për salat. Shiko, qëllimi i pyetjes time ishte mund ta bëjmë vetëm një lloj apo me disa lloje? Po mirë, disa lloje është, disa lloje që janë të përshtatshme, janë të përshtatura me njëra tjetër. Në kuptimin e butësisë, në kuptimin e shijes. Çdo të thotë, se një gjete është e butë, siç është labota, është e butë. Por nuk ka në një mbërësia, nuk ka në një djekësia. Djekësia, pra nuk ka një shqetë fort. E kombinoj me këtë lëpjetën që është e thartë. E kombinoj me qumështoren, që është kjo pak si hitra, në kuptimin e këtyre gjëmbave. Edhe kjo bën atë diferencën e një, por bashkon dhe shijen e bën të këndshme. Falelvan, më ndimosh, për mëjtë të tërë, do të mbushë mëjtë të tërë. Jo, shumë mirë, vetë më thuaj sa ujtë thot do. Mbushë, sa të mbulojnë karkaletët? Në po të një 2 gisht, 3 gisht i bje. Po, 2-3 gisht. Se për shëmbull, unë do të vazhdoja këtë bisek. Vazhdoja? Për shëmbull, në qofë se do të kemi lakat të tjera të egra, si që janë për shëmbull, është sinapi. Që djek. Sinapi? Po.
Po. Ndërsa ka nevojë që të punohet më tepër. Ajo. Prandaj thash që bëj një çik kombinim. Është gati, duhet pak krullë. Çiko tani. Ha, çfarë bën tani? Tani do t'i kalojmë direkt në të ftohtë. Po, e kalojmë këtu. E kalojmë këtu, lutem. Po, ne tash kam ofi kam ofër. Që ti shohim në ujë, në ujë të ftohtë. Në ujë të ftohtë. Do të thotë se kam afër, pritsa ti kaloj, edhe pastaj i vim, se i kam afër, i kam praktike. Tani kaloj aty, kupton? Po. Se do të lëm pak sa të marrim pak. Ju më kanë me gjithë ujë këtu. Po se zonja Tifta ka hallin e kamrave. Po pikërisht atë që nga uji valuar i kemi kaluar këtu. Uji valuar me ucull, me kokra piperi, me limon, me cipërn e limonit. Edhe pak. Dhe krip. Krip. Do të marrim. Vaj kemi këtu. Jo, vaj do ta përdorim vetë vaj dhe edhe krip do të jetim përsëri. Marinimi do bëhet tani. Aha. Mirë, shumë interesante vjen kjo. Po mirë. Ti to shkopin do ja heqësh apo jo? Po do ja heqim, po thjesht i vum. Vetëm për të marrë drejt. Ka dalë ti drejt. Po. Shumë bukur. Jo, thashë se mund të ishin edhe pjesë servire, se s'ka asgjë të keq. Jo, jo. Jo, jo, po nuk mund të thënë. Pjatë vetë gjithçka e ngrohtë. Okej. Po shishe babi. Si ja bën? Shishe babi me mishë. Po shishe babi çvishet. Po pra po. Domethënë kur ta sjellin, mirë është të hiqet. Kur ta sjellin në pjatë. Atë është bëj tani. Ne do t'i presim njerës. A, do t'i presim, ja. O, sa t'mi alarin këto... Shiko ti, ta kam thënë, ta kam thënë që... E kemi quna të mirë, ne, ma. Partite që janë quna të mirë. Edhe punojnë për të pasuruar një urit e veta. Edhe për... Po shumë rëndësishme është, pa. Eksperiencën, për të fituar eksperiencë, bravo. Po për vete e kanë, mizonja tjeta, për vete e kanë. E që do t'i bashkojmë me... Po. Me domatet dhe... Me domatet dhe... Me misrin. Misrin. Do t'a marinojnë të shi. Po. Vazhdo. Krip. Ja, të kemi. Ja, ja, kripën e kemi aty. Po, ja të kështë. Po, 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 aty e kemi. Krip. Pak vaj u lirë të dhe. Po. Vaj u lirë të dhe. Edhe pak limon. Ka, që krip. Edhe qarë do t'jitër? Edhe pak lim limoni. Po. Shikoj. Po. Se mos hetë shumë. Bo, po, mi afton, mi afton. Që duhet të përzije me një... Lug, apo jo? Lug, po. Pa tjeder lug. Edhe do të vazhdojmë, do të montojmë direkt. Po. Ku do e montojmë? Atëre, ku e do pjatën? Një pjatë rumbullakët. Okej, atëre, më duket se... është kjo? Edhe këtë këtu? Po. Kjo është perfekt. Edhe këtë e marim tu? Edhe mos të duhet tja jo e patateve për... Po, do përbërë skalje për parmigjanë. Për djatë, po. Ja një minutë të nxjerim pak. Në mënyrë që... Atëre, do të montojmë. Gjalpi së duhet mos? Ja, të në duhet mos. Ja, ku e ke? Atëre... Ta vazhdim të montojmë? Salatën, po. Bukur. Edhe misrët në serën. Apo kemi edhe atje? Kemi edhe misrët. Shumë. E shëta në duen. Kjo është një salat që juve bëni zakonisht atje në hotelin tuaj? Apo është një salat që e ke kryuar vetë? Jo, kjo është një nga salatat që ne bëjmë aty të hotelikë. Punojmë edhe është një nga më të kërkuar, më pëlqyrë. Po, pa tjetër. Duke që duhet jetë me kërkuar. Po si, lukën? Lukën, ja të kështë, ja kam unë. Jo, kemi lukën, të. Ku të shkoj, ku të të leun t'i pa lukë? Shë thua? Ta shi të mbëllojmë që të apësire. Po. Apësire dhe mesë, do të mbëllojmë dhe pasirë, po duhet të leun kargalitin që duket. Po. Po, që ta kuptoj njerëzit që fa ka brënda. Po, kuptoj, të shi qartë. Jam kërës të shumë kur duja hedhësh jeshillëqet. Jeshillëqet në fund, sepse gjithmonë salata është ajo që bje, po, është ajo që bje më shpet, bje volumi edhe dhe të marinojnë momentin e fundit. Si kjo është gati, të marinojnë vetëm salatën, tërko, ti Alban mund të ndihmosh pak me duke bërë skalit e parmigianos, që të hedhësh. Duke përra të prerjet, ashtu, sa prerjet do? Pra, e shojmë bukur, shumë bukur. Kakalicat, domatet dhe misrat që janë në rrejtë. E vendosim ati njerë, sa të marinojmë këtë. Tani këtë kur t'i bëjmë? Mos do një tasë më të madhë? Po, një tasë më të madhë, po nuk është se do t'i përdojmë gjitha, vetëm një pjesë dvogël dhe përdojmë. Po pra. Kur i do? Vazhdo aty. Kur t'i hedhë? Ti hedhë aty sipër? Jo, mbaj aty të këtu. Ja të sjemi gjatë hapë. Mesatare. Shikoj, në masin e pjatë, gjata, bëj gjata. Kur dra? Vështë se kemi kolaj, më letësisht. Jame, ka që gjata. Okej. Si quen e ju këtë? Më t'i bësh pak më të trasha, skalje parmigjane. Skalje parmigjane. Por nuk mi kapë, mërë, që të bëjmë? Për tjerë? I do më të trasha fare.
Pak më trashe. Ja, qatë të mund. Kena një si e madhe, zonë e tefta? Si e kemi probleme? Jo, asë që të galim publicitetun. Shifemi nesër, jo, shifemi të hënën, që nga e premë të sot. Shifemi të hënën, pa. E pa jemi të hënën bashkë me zonë e tefta, pra. Atërë, shkojmë, e falenderojmë. Pa tjetër. Edhe jemi pritur, kur të duashtu në studion tonë. Dhe, do shihemi të hënën. Pa tjetër. Publicitetri, themi pas pak.